Në 21 shtator të vitit 2019, rrethorës 16, durës ju godit nga një lëkundi sismike e cila la pas dëme të shumë të materiale. Tërmeti u shëgjërua me shumë pas goditje me epicendër në detë. Një vit më pas, ka përfunduar në bashkinë e durës rindërtimi i banesave individuale të shkatruara, njëfton zyrtarisht institucioni i qeverisjes vendore. Janë 58 shtëpi që janë rindërtuar, pas dëmtimit nga tërmeti i shtatorit, ndërkoj që shumë shpejt do të njësë puna për rindërtimin e 904 banesave individuale të dëmtuara në mënyrë të pari nga tërmeti i nëntorit 2019. Ndërkoj, po si pas autoritetit vendor, procesi rindërtimit vion, ku 10.610 familje kanë përfituar nga granti i rekonstruksionit me nivel të dëmit dësë një, dësë dy dhe dësë tre, dhe shumë prej tyre janë në përfundim të riparimeve. Po kështu, janë 36 palatet të miratuar të cilët do të rindërtohen në të njëti vend dhe shumë shpejt do të filloj puna për rindërtimin e godinave të tjera. Gjatë ditës e sotme, Kryberskja kja në dëtyrë Mirjana Saku ka vizituar disa prej familjeve që jetojnë tashmon në shtëpit e rindërtuara. Në këtë takime, ajo është shëgjëruar nga kryetari i kështëvit bëshkjak, Ani Dyrmishi, si dhe kryetarët të njësive administrative nëmër 4 dhe nëmër 6. Në bashkë me banorët, Zonja Saku ka dekleruar Ashtu si që u rindërtuan banesat e shëmbura nga tërmeti 21 shtatorit, të do të rindërtohen në një kohë të shkurter edhe të gjitha banesat e tjera të shkatruar nga tërmeti i fund nëntorit. Në